1, 2, 3, go! Këtu flasim për gjithçka dhe për çdo, nga arti dhe kultura, sporti, filozofia, teoritë e konspiracionit apo çdo temë që na bën të mendojmë, të qeshim, e të themi, "Ori prit pak." Ky është vendi ku energjia nuk mungon, mendimet ndahen hapur dhe çdo episod është një eksperiencë e re. Nëse të pëlqejnë bisedat spontane, vibe pozitiv dhe diskutimet që të mbajnë të mbërthyer deri në fund, je në vendin e duhur. Me Armela Drapi dhe Engji Drapi nisemi për Diku ku dielli nuk perëndon. Sigla. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në Diku ku dielli nuk perëndon. Në episodin e kësaj jave, ashtu sikurse le të themi është edhe e nevojshme ta diskutojmë, do flasim për sa i përket kujdesit që duhet kemi për trupin ton përgjatë ngrohjes së temperaturave, sepse natyrisht me ndrimin e çdo stine është e nevojshme që të sillim vëmendjen edhe në mënyrën se si duhet të jetë rutina jone e përditshme përgjatë secilë nga stinët. Dhe jam ditën e sotme për të biseduar me nutricionistin holistik Altin Joka. Altin, përshëndetje dhe mirë se vjen në Diku ku dielli nuk perëndon. Përshëndetje juve dhe ju falenderoj për ftesën. Jam e lumtur që do të kem sërish në emision edhe në nisjen e këtij sezoni të ri të podcastit. Gjithashtu. Ashtu sikurse po thoja edhe pak më herët, është e nevojshme që se duket sikur me ndryshimin e çdo stine është e nevojshme që edhe rutina jone e përditshme të ndryshojë, duke qenë se edhe qarkullimi i gjakut, temperaturat ndryshojnë. Si mendon, është një përshtatje që mbase ne kemi psikologjike më tepër apo realisht ndodh edhe për shkak të mënyrës se si organizmi jon funksionon? Faktikisht kjo që ju tha tingëllon bukur. Tingëllon bukur dhe po t'ishte vërtet do ishte gjë e mirë. Por trupi nuk punon as me iluzione, as me perceptime. Trupi on vepron sipas disa ligjeve biologjike që ne duhet i bindemi. Ne duhet i shkojmë pas dhe jo ai ne. Tani të jemi pak të sinqert. Vera, sepse shumë njerëz mendojnë që vera mund të dobësojë. Vera nuk të dobëson. Sepse ne ndjejmë këtë djersim dhe duke ndjersirë kujtojmë se djersim më tepër patjetër dhe kujtojmë sikur dobësohemi, po në fakt ne po mbasim ujë, jo yndyrë. Është si të kesh një sfungjer që e ke plot ujë, e shtyll dhe në fund fare ai duket i vogël dhe zvoglohet. Por në momentin tjetër që ti e fut përsëri në ujë, ai rikthehet nëpër masën e vet. E njëjta gjë dhe me trupin. Trupi lëshon ujin, merr përsëri ujë që i duhet përsëri dhe na duket sikur dobësohemi. Thjesht është një mënyrë ciklike. Është ciklike. Nëse njerëzit mendojnë se dobësohen, nuk është se dobësohen nga rënjet nga djersa. Dobësohen sepse ata mund të hanë më lehtë, sepse vetë metabolizmi jon, vetë temperaturat e larta na presin pjesën kryesore të oreksin. Në anë tjetër ne lëvizim më shumë në verë se sa në dimër. Në gjatë gjithë kohës, sepse edhe vetë orari i fjetit zgjumit është më i vonës. Por ka dhe njerëz të tjerë që mund të shtojnë peshë, sepse në verë ne kemi konsumimin e akulloreve, konsumimin e pijeve të ndryshme, sidomos birave, apo konsumimin e alkoolit, konsumimin e pijeve të ndryshme me sheqer. Pra nuk është temperatura që vendos mbi zgjedhjet tona, sepse trupi ynë drejtohet nga ligji siç është homeostaza, është ligji bazë kryesor i ruajtjes temperaturës trupit. Në të ftohtë, pra në temperaturë ftohtë, trupi futet në një modalitet që duhet ta ngrohë trupin dhe në momentin që është ftohtë, rritet metabolizmi dhe digjet më shumë energji dhe aktivizohet pikërisht që të përdoret yndyra që është prodhuar për ta ruajtur trupin këtë temperaturë. Por në momentin që është në vap, ndodhe kundërta. Trupi do prodhojë më tepër nxehtësi, zjeron këto janë të gjakut, djersitjen do ta bëj vetëm për të ftohur, sepse është në formën e një kondicioneri, ul shumë pak metabolizmin, por nuk djeg më shumë se sa mund të diqte ndoshta në temperatura të ulta, pra po themi në dimër, dhe megjithatë perceptimi që po djersie, po dobësohen, është i gabuar. Po ka njerëz që dobësohen disa në verë dhe thon po mirë, dakor. Po pse unë në verë dobësohem? Pyetja shpesh na është bërë është pikërisht ky fakt që duket se dobësohem në verë. Më të lehtë të dobësohen në verë. Po, sepse ka ushqime më të lehta, thash lëvizi më shumë dhe është vetëm perceptim pra kjo, nuk është fakt shkencor as metabolik as fiziologjik që me që është temperaturë e lartë ose djersin shumë ti mund të biesh në peshë. Por si ndryshon qarkullimi i gjakut përgjatë ndryshimit të stinëve, sepse ka shumë persona që përgjatë dimrit mbase jam më i fortë, thonë, ndërkohë që në verë thonë që ka një rënje të metabolizmit dhe të fuqisë rrjedhimisht. Po,
faktikisht në verë shumë njerëz e thonë këtë. Thonë që nuk kam fuqi, më shpreh trupi, kam si debules. Shumë njerëz thonë që edhe përqendrimi nuk e kam të mirë. Por në të vërtetë, kjo nuk është thjesht psikologjike. Kjo është një shpjegim fiziologjik që ne duhet t'i bëjmë. Tani imagjinojmë që trupin sikur është një qytet. Ky qytet përballet me një krizë të madhe në temperatura të larta, siç është Tirana, me një midzeje të jashtëzakonshme. Dhe çfarë bën trupi? Trupi për ta rregulluar të gjithë të atmosferë, hap gjithë rrugët e tij. Dhe kush janë rrugët e tij? Rrugët e tij, të komanduara nga truri që hapen këto, fillojnë të hapet enët e gjakut duke u zgjeruar. Gjaku shkon më shumë drejt lëkurës, sepse duhet të shkojë për të ulur dhe të larguar nxehtësinë që ti ke në lëkurë. Kjo është e para. Por e gjithë kjo ka një çmim. Bën që presioni i gjakut, pra i tensioni po themi të bjerë, sepse hapen shumë valvula njëkohësisht si një sistemi një uji që do hedhi ujë në qytet për ta freskuar qytetin. Dhe do na japi më shumë dopsi kjo gjë, në ndjesh boshllëku, gjaku shkon më poshtë, pra truri nuk komandohet më, pra truri nuk merr më gjak, por shkon më poshtë dhe na bie edhe problemet që ne kemi këtu na shfaqen më shumë. Na ndjet në një formë boshllëku, truri merr më pak prioritet në këtë rast që është zgjedhur vetëm për të ruajtur të gjithë të proces fiziologjik të trupi jon, dhe ne na duket sikur kemi këto element që ti the dobësim, mos fokusim, energji të dobët, por këtu kemi që natriumi humb, do kemi humbjen e kaliumit, do kemi dehidratim dhe trupi hyn në një stres të jashtëzakonshëm që quhet lodhja e heshtur metabolike. Pra hapja e këtyre valvora do na sillni më tepër problem. Entes gjakut do zgjerohen, zemra do punojë më shumë për të arritur atje që ne pak të mos ndjejmë temperaturat të larta apo të kemi një mbijetesë. Por cilat janë shenjat që tregojnë që trupi, le të themi, nuk është në gjendjen e tij normale dhe duhet të kemi mbase një kujdes të shtuar, edhe çfarë duhet bërë në këtë rast? Atëre ne duhet të kuptojmë që trupi ka një mënyrë shumë të mençur komunikimi me ne. Trupi nuk sulmon kur pa paralajmërim. Asnjëherë. Qoftë një grip, ai temperaturë që ne kujtojmë na u shfaq sot, ajo mund të jetë pasojë ndoshta edhe 2-3 javë më parë. Trupi gjithmonë fillimisht na dërgon sinjale. Sinjalet gjithmonë i dërgon të butha dhe të lehta. Për të na thënë që ki kujdes. Përpara se ai të ngrëjë zërin e tij brenda nesh. Në moment që ne nuk e dëgjojmë, shumica nuk i dëgjojnë këto sinjale të lehta, për çdo lloj problematike dhe sëmundje. Mund të jenë një pjesë e këtyre sinjaleve. Këto sinjale janë për shembull etje, tharja e gjuhës ose gojës që ne shpesh lëvizim gjuhën. Kemi një farë marramendje dhe mos stabilizimi, pra jemi pak të çorientuar. Na jep ndonjëherë të përzjera, ndonjëherë na jep dobësi, por kalon edhe duke u dërsitur më shumë. Kur lëkura fillon të janë shenjat më të rënda dhe më të dukshme, se nuk është se ka persona që i neglizhojnë të tilla shenja. Jo, ka shumë. Po në emergjencë, pse shtohen emergjencat në verë? Po të dëgjosh këtu në Suedi, që është temperatura tani është konstante, në verë ambulancat janë pa pushim vetëm nga ky problem. Njerëzit i neglizhojnë, se nuk e kuptojnë. E di pse, një pjesë e njerëzve janë me probleme të sëmundjeve kronike. Pra, duke qenë se ne jemi me probleme të sëmundjeve kronike, një pjesë e konsiderueshme e njerëzve, jo i vetëm i neglizhojnë, por është vetë trupi për të mbrojtur vetveten, e ai sinjali but i shkakton sikur ty që nuk ke asnjë problemi dhe i ri, një sinjal duket si duket është shumë i fortë. Pra, është vetë vibrimi i sinjalit që duket të kush i but, po është i fortë për të, është i but për ty, për moshën tënde, për metabolizmin tënd, po jo për atë. E qartë. Shpesh gjatë gjithë vitit përmendim faktin se duhet të lyhemi me SPF për të mbrojtur nga rrezet e diellit dhe për më tepër përgjatë verës duhet shtuar edhe shpeshtësia se sa herë e përdorim përgjatë ditës SPF-n. Po thua për kremrat apo jo? Po, për kremrat. Po kremrat e kundra diellit. Po. Është nevojshme që të përdoren përgjatë gjithë vitit, se praktikisht më herët nuk i kanë përdorur njerëzit kaq shumë sa po i përdorin sot, dhe nuk është se kanë qenë shumë në masë dhe smundjet e lëkurës. Ndërkohë që sot duket sikur përdorimi dhe përdoruesit janë bërë më të rregullt, por problemet me kancerin e lëkurës dhe problemet të tjera janë shtuar. Është diçka kontradiktore deri diku. Njerëzit nuk i kanë përdorur fare. Por gradualisht kanë përdorur nga pak. Pastaj po flasim në gjithë në periudhën e historisë njerëzore që është shumë më e gjatë se sa ajo që jetojmë ne sot. Atëherë dua të të bëj një pyetje unë ty. Midis këto 30-40
sak 40 vitet e fundit, tema ose thelbi kemi dy anë, marketingun dhe edukimi. Kush ka fituar? Ka fituar fatkeqësisht marketingu dhe ditët e sotme jo shpesh është i sakt. Edukimi është nga gjërat më të ulta sot tek e shtrirë tek njerëzit. Në jetën e tyre. Marketingu gjithmonë fiton. Që çfarë do të thotë? Publiku është mashtruar dhe është gënjur nga një marketing që thuhet është me SPF 50, 30, 70, 100 madje, dhe kujton sa më i lartë jetë kjo numri, aq më i sigurt do jem unë. Por realiteti nuk është ashtu. Është ndryshe, sepse ja të kuptojmë diçka. Ndryshimi një SFP-je të një kremi 30 me 5 vjeç është ndryshimi vetëm 1%. Pra njëra është 97% që të mbron nga UVB-t, pra nga rrezet e dëmshme, dhe tjetra është 98%. Pra është një ndryshim aq i vogël që është i pallogaritshëm te mbrojtja jonë. Pra themi të vërtetën. Pra diferenca e njërit me tjetrit është shumë e ulët. E dyta, ajo që bën diferencën, kush është? Është cilësia e këtij kremi 1, koha kur ti e vendos 2, sa e përhap në trupin tënd 3, pra në çfarë zonash ti e ke përhapur në drejtim dhe sasinë që e ke vendosur këtë krem. Pra faktikisht për mendimin tim është e gabuar vendosja e kremit në çdo kohë, sepse në qoftë se ne do marrim bazën kryesore të mungesës vitaminës D që ne kemi sot kryesisht, ne nuk mund të vendosim krem çdo kohë. Për shembull, në orën 7, 8, 9, 9:30, ndoshta deri në 10, varet nga dielli, nga koha, nga temperaturat, nga gjitha bashk, ti nuk mund të vendosësh krem edhe kur del në plazh, jo flasim në ditë normale që ne dalim në rrugë. Po flasim edhe në jetën e përditshme, po. Sepse lëkura që të marri vitaminën D duhet nxehur. Dhe njerëzit si duhet ta kuptojmë? Kur të vëmë këtë dorën mbi lëkurë dhe kjo dora dhe kjo lëkurë të jetë ngrohur shumë, atëherë ne kemi filluar të marrim vitaminën D3. Ne ndryshe nuk e kemi marrë. Pra mo themi hormonin, pra hormonin që të kthehet pastaj në vitaminë nëpërmjet veshkave, mëlçisë dhe elemente të tjerë. Po flasim, po e themi si vitaminë. Pra nuk mund të vendoset në çdo kohë, se më shumë kryen dëme. Problemi nuk është as tek numri, as tek mënyra se si ne po e përdorim atë. Njëherë sa vendosin pak, ca vendosin sipas dëshirës se kanë thënë duhet vendosë shumë që kemi mbrojtje tek fëmijët dhe kujtojnë se është në një lloj helmete që ne na mbron nga gjithë toreze. Por faktikisht është e gabuar përdorimi i tyre në këtë lloj sasie që është sot, pa llogaritur pasaj cilësinë, pa llogaritur nivelin e ftalateve, kimikateve të rënda, pa llogaritur dëmeve që mund të shkaktojmë ne lëkurës dhe mikrobiomës së lëkurës. Sepse ne nuk kemi vetëm një mikrobiom në zor. Mikrobioma e lëkurës është jashtëzakonisht e zhvilluar dhe ne do ta dëmtojmë atë që në të ardhmen dhe kur duam të marrim të vitaminë, apo mos kemi probleme me puçrat, me nishanet, me probleme të cilat mund ta shfaqen ekzemat apo sëmundjet lëkurës, do jetë vonë vetëm nga përdorimi i tyre që ne kemi dhënë. Se t'ishte ashtu, natyra dhe Zoti kishin për të krijuar vetë lëkurën e njeriu ta krijojë një gjë të tillë, por është vetë lëkura dhe mikrobioma që lëshojnë disa element enzimash në lëkurë, të cilën e mbrojnë lëkurën deri në një pikë. Gabimi i njerëzve është që duan të shullohen në diell e nderuar. Duan të rinë nga ora 9 deri në orën 3, 4 në çadra. Nuk është ky funksioni. Në diell qëndrohet në orën 7, 8, 9, 10, 3 orë, 4 orë qëndrohet në plazh. Nuk mund të qëndrosh në plazh 12 orë. Kjo është një edukim, prandaj më edukimi ka marrë fund. Në orën se një njeri mund të lahet 2, 3, 4, 5 herë dhe 1 orë, 2 orë, 3 orë mund të ri maksimumi në çadrën e vet, mundësisht po të ketë mundësinë e hije, që djegja shumë më ulët, po ne shullohemi në diell. Ne ja bëjmë diellit ta, rrim çot gjithë dhe duam të marrim sa më shumë diell që të bëjmë çokoladë. Pra thelbi jon nuk është që ne të marrim diellin dhe shëndetin. Ne duhemi të bëjmë çokoladë për sytë të tjerëve që ndjajnë bukur estetikisht. Ky është problemi. Mirë se ka dhe persona që duan të bëjnë çokoladë për shefin e vet. Ata janë pak dhe janë humanoidët e fundit, që ekzistojnë në tokë. Me shumë mundësi. Po për sa i përket lyerjes së fytyrës me SPF, sepse thuhet duhet përdorur gjatë gjithë vitit. Unë në fakt nuk e përdor në ditët shumë të ftohta, sepse unë dashuroj diellin dhe mezi pres të dalin ato ditët kur e kemi pak moral, por të gjithë më gjykojnë, thonë çfarë po bën, do plakesh më shpejt, do absolutisht jo. Absolutisht nuk ka asnjë lidhje me këtë, sepse po të ishte kështu, do i kishte ndodhur gjysheve stërgjysheve tona. Do kishin dhe më shumë nishane, do kishin njolla dielli, ai keni parë femrat që kanë njolla të mëdha dielli që nuk hiqin?
ato njollat, po të gjitha nga ato kanë përdorur kremra, përdorin makijazhe. Pse problemi ti mendon se është vetëm ai kremi diellit, po makijazhet që po i përdorim në mënyrë të përditshme, që bllokojnë çdo element të lëkurës tonë duke dëmtuar. Të heqin një herë makijazhet, që mos lyen shumë, pastaj filloj me punën e kremit. Kremi duhet përdorur, nëse u keni vënë një kapele, nëse keni mbajtur një kohë të përshtatshme për të dalë, duke kuptuar trupin tuaj, jo të dini orare pa orar në diell, atëherë nuk është e nevojshme të përdorësh krem. Unë personalisht, të gjithë njerëzve që kanë pasur në konsulenca të gjata dhe të pronotuar shumë gjatë, nuk kanë përdorur kremra dielli, shumë rrallë. Unë si familje personalisht unë kam 3 vajza dhe i kam të mëdha. Nuk përdorin jashtëzakonisht pak krem dielli në plazh, në një orë caktuar, ndërsa kur dalin jashtë në diell, pra në ditë normale, unë nuk di që të kem përdorur ndonjëherë, të paktën sa di unë, në diellin time. Kështu që nuk është e thënë, një plot shumë njerëz të cilët nuk ka asnjë problem. Në qoftë se ti do kesh probleme me hormonet, në qoftë se do kesh nivele të larta të sheqerit, të glicemisë, në qoftë se do kesh një destabilizim të mikrobiomës të zorës, pra një disbalancim të baktereve të mira, apo një sëmundje në zorë, në qoftë se do kesh nivel të lartë të kortizolit, në qoftë se ti do konsumosh shumë kafenin, çast të madhe, pije energjike, element negativ në trup që je dëmtojnë, atëherë patjetër që ti duhet përdorësh shumë krem. Në qoftë se ti nuk i përdor këto dhe nuk ke probleme me shëndetin, atëherë nuk u influencon sepse është bërë vetë lëkura e fytyrës, e duarve, është bërë patjetër është bërë që të përballojë një sasi të konsiderueshme të diellit. Dhe për të ruajtur balancat, patjetër për mënyrën e jetesës. Ka një grup ushqimesh të cilat duhet i shmangim përgjatë rritjes së temperaturave? Ka grupe të mëdha ushqimesh, por duhet kuptoj njerëzit që ushqimi nuk është ai kremi dielli që folët ju. Nuk është krem dielli. Pra, nuk është një lloj krem dielli apo gelatin që ne kemi zgjidhur problemin. Por nuk ka asnjë element të cilët mund të bllokojnë rrezet ultraviolet. Pra për një filtr që të ndryjnë të lëkura jone dhe të krijojnë procese, sepse dielli shkakton dhe problemet e radikaleve të lira duke ndetur në lëkurën tonë. Dhe sipas e probleme deri në kancer. Pra duhet ta dim këtë. Se është një lloj bombardimi mikroskopik i qelizave tona të brendshme. Në këtë betejë, ushqimi patjetër që luan një nga rolet determinante, sepse çdo shëndet, çdo sëmundje vjen nga brenda, nuk vjen nga jashtë. Për një mbrojtje qelizore më të mirë, konsumimi pomodorinit, konsumimi domates së zezës, konsumimi domates së kuqe, konsumimi domates së verdhë, çfarë kanë, sidomos domates së kuqe, që përmbajnë nivelet e një antioksidant që është likopeni, një antioksidant shumë i fuqishëm, që ndikon në një rezistencë të mirë të lëkurës kundra rrezeve ultraviolet. Elementë të tjerë janë lëngu karotës, prandaj dhe kremat përdoren me karotë, apo karota vetë si konsum, sidomos karota e kavërtisur në vaj ulliri apo shoqëruar me yndyrna, që të marrim nivele më të larta të beta-karotenit. Beta-karoteni është elementi paraprirës i vitaminës A që ne quajmë. Për një mbajtje të mirë të lëkurës, në qoftë se ne nuk kemi zink, nuk kemi vitaminën A, atëre janë elementet kryesor, por patjetër ndikon likopeni, patjetër ndikon edhe disa polifenole dhe antioksidant fuqishëm, siç janë për shembull te çajrat e jeshil, te çaji moringa, te çajrat e tjerë jeshil, konsumimi vaj të ullirit, konsumimi farave të susamit, sepse kanë nivelin e vitaminës F dhe F2, që janë antidoti i vitaminës D. Pra konsumimi i arave, bajameve, konsumimi i susamit, farave të lirit, po susami kryesisht edhe disa vajrave të këtyre janë antidoti i vitaminës, se thash kanë vitaminën F dhe janë shumë determinant për problemin e diellit. Po ashtu konsumimi i shalqiut që ka nivel që është dhe një hidratues dhe në 98% ka përmbajtje të ujit, po të gjithë ushqimeve të tjera, siç është kastraveci, sallatat e freskëta, siç është frutat si mango, ananasi, po të kemi mundësi, pra konsumimi i fikut në mëngjes është jashtëzakonshëm. Prandaj dhe fiku është krijuar zakonisht midis periudhës vershta, pra verë dhe vjesht. Është jashtëzakonshëm për të ruajtur lëkurën. Ka një nivel antioksidant fuqishëm kundër lëkurës, pra që mos kemi problem në lëkurë. Kremi mund të mbrojë nga jashtë. Ti me mendjen tënde mund të mbrojë nga jashtë, po determinanti gjithmonë është baza nga brenda dhe ushqimi mbron nga brenda. Ky është thelbi. Altin, përmete pak më herët edhe konsumimin e karotës të kavërdisur me vaj ulliri. Ka një mënyrë specifike përgatitje apo
ju më ka vërdisje, domethënë ose ka vërdis në tigan kur konsumojmë diçka. Pra karota është më e mirë kur është e zier dhe e pjekur. Është më e mirë sepse lëshon ka nivele më të larta të beta-karotenit që na duhen, por dhe elemente të tjerë. Është nga të jo nga të vetme, se dhe domatja zakonisht ku bëhet salcë duke u shoqëruar me disa erëza si borziloku, mentja e të tjerë, është më e fuqishme në forcën e likopenit që ka. Pra domatja dhe karota në këtë rast kur përzihen ose bëhen në një farë mënyre të gjysmë përpunuar, apo e themi si proces, janë më të mira se sa të freskëta. Prandaj kjo është dhe kombinimi i vajrave bazë, të cilët kanë dhe vitaminën E që kanë këto vajra, se kanë nivelin e vitaminave E. Atëherë po disa nga këto vajra kanë nivelin e omegës 9, omegës shumë pak të omegës 3 në një nga këto si punë fare e lidhjet e tjerë, atëherë patjetër që do ta rikuperojë nivelin e lëkurës apo rigjenerimin e tyre dhe do na bëjë dhe mbrojtje ndaj problemeve të diellit apo temperaturave të larta. Nësa ushqimet e këqija, nëse mund të themi po ushqimet e këqija, nëse mundeni, mund të themi që ushqimet në përgjithësi që janë të rënda. Ushqimet e rënda që janë të papërshtatshme që trupi nuk e njeh në aspektin biologjik të tij ose fiziologjik, po aspektin e ndërtimit metabolik. Dhe nga këto për shembull janë ushqimet që janë të skuqura, të tiganisura, që themi ne, të skuqura në vajin vegetal duke kaluar në temperatura shumë të larta ky vaj për herë të parë, që është hidrogenizuar mbi temperaturën 200 gradë, duke u kthyer vitamina E në prooksidant, duke skuqur dhe një herë këtë produkt atëherë ne na dëmton, sepse e shton nivelin e radikaleve të lira dhe dëmton pritjen për të mbajtur një lëkurë sa më të shëndetshme. E dyta, sheqeri është baza e shumë sëmundjeve dhe nisë shteja. Dy elementë shumë thelbësor. Sheqeri duke ndërhyrë në mikrobiom, ndërhyrë në shpërthimet tona që bëjnë për të rregulluar dhe rigjeneruar mikrobiomën e lëkurës. Si do të thotë, në rast se ne sot e kemi 6 fish konsumimin e sheqerit, nëse ne do ta mbajmë këtë parametër 4 dhe 6 fish, 1.5 dhe në 2.5 herë niveli mikrobiomës son të lëkurës dëmtohet më tepër. Dhe kjo është shumë të larta. Thelbësore. Alkooli 3.5 herë e dëmton nivelin e lëkurës. Personat që konsumojnë në mënyrë periodike alkool janë më të rrodhur, kanë më shumë probleme me diellin dhe me lëkurën dhe me sëmundjet e lëkurës. Një element tjetër është kripa e tepërt në ushqim. Kur ne konsumojmë, nuk është problem se ne marrim kripën nga tryeza. Ne sot nuk e marrim kripën nga tryeza në sasi. Ne marrim nga ushqimet, 75% të kripës ne marrim nga ushqimet. Edhe filetot e pulës kanë një injeksion e kripe. Ne marrim nga salcat, nga ushqimet e tjera, nga djathrat, nga të tëra ushqimet e përpunuara që kanë kripë për të ruajtur cilësinë e tyre, jo cilësinë, por edhe për të ruajtur që mos skadojnë, se është shumë e lirë. Është si ti hedhësh trupit ose ti hedhësh një zjarri që ka filluar në trupin ton, ti hedhësh benzinë. Dhe patjetër trupi ka për të lodhur më shumë se 2 deri në 3.5 fish dhe nuk ka për ta përballuar vapën, do ta ndihmë më tepër. Dhe po ta shikoni, disa njerëz e përballojnë vapën më shumë, disa jo. Disa e tretin ushqimin e mirë, disa jo. Disa janë më të plogësht, edhe pse janë njësoj në të njëjtën temperaturë. Disa kanë fryrje, disa kanë lodhje. Dhe ky është determinant. Është domthon janë të gjitha këto janë shumë thelbësore, duke u mbledhur nga pak bashk, japin atë që ne kemi një njeri që kemi të sëmurë ose gati për të sëmurur dhe nuk e përballon, sidomos problemet me lëkurën, dhe një tjetër që është më i shëndetshëm. Altin, shpesh diskutohet nëse duhet gatuar apo jo me vaj ulliri. E sugjeron që të gatuhet jo vetëm në gjellë, por ka dhe personat e cilët zgjedhin që edhe ushqimet që i konsumojnë të skuqura i skuqin në vaj ulliri. Sugjerohet në qoftë se kalon në temperatura që është kancerogjene. Në qoftë se kalon në temperatura të larta mbi 220-230 gradë, patjetër që ajo kthehet në prooksidant dhe dëmtohet. Prandaj skuqet në temperatura të ulta. Po ti shikosh në kuzhinën mediteranea, pra në kuzhinën mesdhetare, kavërdisja e hudhrës dhe qepës në fillim fare që bënin gjyshet tona, i kanë pas tiganët shumë të trash. E kavërdisnin shumë pak fillimisht dhe hidhnin produktet e tjera që të ulej temperatura brenda kavërdisë, sepse nëse ti kavërdis pak hudhër, spec apo qep në momentin e parë dhe do hedhësh domatet, atëre temperatura bie dhe ky vaj ulet në temperaturë, pra ulet gjithë temperatura e tiganit dhe vazhdohet si proces. E mira është që vajt përdoret shumë pak dhe më mirë është gëshetimi midis gjalpit të tretur, pa tretur, pra gjalpit të gji që ne quajmë, dhe vajt të ullirit. Prandaj në kuzhina franceze gatuan me të, po dhe në kuzhinën italiane gatuan me të, po dhe në kuzhinën tonë. Më e mira gatimi do ishte me dhjam. Dhjami shumë i shëndetshëm, nuk rrit nivelin e kolesterolit, kështu kanë përdorur gjyshet tona më parë, është shumë i shëndetshëm, shumë e rezistent. Edhe disa vajra të tjerë, për shembull, që nga vaji kokosit të tjerë mundet të kemi një përzierje të tillë, por janë me kosto shumë të lartë. Me vaj ulliri mund të gatuhet pa kaluar temperaturat që mos të jetë me kancerogjen.
ose në problematikë. Përgjithësinë e së verës shtohet natyrisht edhe konsumimi i akulloreve, duken shumë të shijshme, por që niveli i sheqerit mua më duket i frikshëm, dhe her pas here druhem edhe vetë për t'i konsumuar, sepse natyrisht e di që është e dëmshme dhe sa duhet të jetë një nivel e themi konsumimi i akullore, sepse ka persona që mund të konsumojnë 3-4 akullore në ditë. Shikoni e nderuar, një brokoli nuk të bën të shëndetshëm. Asnjë hamburger nuk të shkakton kancer. Që do të thotë, jeta jonë varet nga zakonet dhe jo nga një rastësi. Në rast se ti konsumon një herë një akullore, apo her pas here, apo dhe një ushqim të dëmshëm, por ti në jetën tënde të përditshme, në stilin tënd jetesës, ushqesh periodikisht mirë, me atë që i kërkon trupin dhe i njeh trupin tënd, atëherë nuk është një problem shkelje e tyre. Sepse nuk mund të themi të jemi drastik duke thënë që mos e konsumo dhe kjo vdiq, mos e konsumo sepse është dhe punë e panikut, jo vetëm në populacion, s'është problem paniku, ne do themi të vërtetën. Mirë është që mos konsumohen, por njerëzit në vere kanë dëshirë. Sasia e akullores për mua, në qoftë se do kemi idealen, është 0. Në qoftë se do kemi për t'u arritur, por në qoftë se do kemi idealen, në qoftë se duhet të jemi të shëndetshëm, është 0. Në qoftë se duam që mos dëmtojmë trupin, është 0. Në qoftë se duam që ta kompensojmë, të kënaqemi dhe të marrim ndoshta disa element këshin që duke filluar jo vetëm nga sheqeri, por nga aditivët që ka akulloria pastaj edhe nga elementet të tjerë ka, ju merrni vetëm një akullore të paketuar ta lexoni mbrapa, do shikoni që mund gjeni deri në 32 përbërës. Brenda një akullore që është atje. Tani imagjinoni 9 deri në 12 përbërës nga këto janë të gjitha, po themi, aditiv dhe ruajtës dhe ngjyrues, të cilët e shkatrojnë dhe bombardojnë mëlçin. Çfarë ndodh me nivelin e akullores? Kur ham një akullore të ftohtë, edhe sikur të jetë e marr me kupa apo të hapur, ne automatikisht godasim stomahun nga temperaturat e ftohta. Të parën fare, stomahu jo nuk mund të përballojë temperatura shumë ftohta dhe lart. Ne dëmtojmë mukozën e tij. Gjithë ky nivel i sheqerit shkon shumë shpejt, shkon në mëlçi. Duke shkuar në mëlçi, metabolizohet gjithë kjo sheqer në formën e një alkooli. Ne kujtojmë se jo, sheqeri metabolizohet pothuajse identikisht si alkooli dhe krijon problemin e yndyrës së dhjamit apo dhjamosjes. Edhe tek fëmijët duke krijuar probleme. Përveç se në momenti kur ham një akullore, 9 aminoacidet kryesore bazë në zorën tonë ne kemi hedhur poshtë, ose nuk i përthithim. 6 nga mineralet kryesore nuk i përthithim. 11 bazat kryesore duke përzirë edhe vitaminat dhe disa element shtesë, të cilët ne na duhen, nuk i përthithin atë kohë. Edhe për atë kohë 30 minuta më pas, 40 varet nga akulloria dhe them edhe varet nga koha, se janë ndryshme edhe nga njeriu. Mos harrojmë disa enzima nuk kanë përfunksionuar në trupin tonë. Atëherë, ku është e mira në këtë mes? Nëse duam të freskohemi, pra ne mund bëjmë dhe akullore kështu të bëra vetë, në shtëpi e tjerë. Por në qoftë se marrim të paketuar, mundësisht t'i largohemi sa më shumë. Një herë në 5 ditë, një herë në 4 ditë dhe mund ta konsumojmë në një herë, por jo të jetë periodikisht sikur është gjë më e madhe. Domethënë është gjë më e rëndësishme, por nuk e konsumojmë. Le ta konsumojmë sadopak, por të dim të gjë. Të kenë kujdes njerëzit që kanë probleme me laktazën. Sepse ka njerëz që kanë probleme me qumshin, që mund të kenë probleme edhe me parazitët e tjerë. Përveç asaj, konsumimi i akullores mos e bëjmë të menjëhershëm, pra të shpejt, sepse më shumë do na dëmtojë dhe do na prishi edhe mikrobiomën e gjuhës sonë. Kemi disa kërpurdha në gjuhë që i prishim ose i dëmtojmë, nëse marrim temperatura të larta të nxehjes, të kur na digjet gjuha ose nuk e kuptojmë, na mpihet gjuha. Një pjesë e tyre kërpurdhave shijimit eliminohet. Duke u eliminuar shijimin, atë kemi eliminuar shumë gjëra të tjera. Kur e shpjegon kështu duket e frikshme. Po unë të them të vërtetën, a doni të vërtetën, a doni të themi çfarë doni. Le ta konsumojmë, por ne të jenë çik të kufizuar. Unë nuk po them, le të konsumojmë një sufllaj që po duan, edhe një hamburger, secili ka zgjedhjen e vet, por ka një problem. Thash, një brokoli nuk e riparon shëndetin dhe të shpëton nga sëmundjet, po asnjë hamburger nuk të sëmur. Pra nuk duhet bëhet rutinë e përditshme konsumimi i ushqimit. Ky është problemi. Sepse duke ngrënë akullore sheqer, ty do të kërkosh sheqer në tutje, do kërkosh elemente të tjera, do pish edhe një lëngje, pra janë shumë elementë që lidhen bashkë. Nuk e thjesht akulloria. A është e rrezikshme të bëjmë dieta drastike në verë, sepse një pjesë e mirë e personave, qoftë edhe në jetën tonë të përditshme, thonë që mezi po pres verën, se më duket sikur do dobësohem më shpejt dhe nuk do ha bukë, nuk do ha sheqer etj. Dhe bëj një dietë shumë drastike dhe na quhen drastike. Të konsumoj një masë shumë të ulët ushqimi? Këtë quhen drastike. Apo nuk konsumojnë fare sa për të thënë jetojmë.
Këto dy. Se vallë quhen drastike, kë keni perceptim drastik. Të humbësh shumë kilograma. Drastike quhet edhe një person që e kam pyetur para sa kohë të konsumonte gjysmë kilogram mish. Në gjithë ditën edhe quante drastike ai, se sante nuk kanë të gjëra të tjera dhe hante mish, po ai nuk është drastike, kupton? Por ai është drastike në elemente të dëmshëm që shkaktojnë. 5-6 kg në një muaj, mua më duket e frikshme. Po, rënja e peshës sipas rekomandimeve të shoqatës të nutricion, të dietologjisë dhe ushqimit në vendet nordike, ku janë bashkuar disa nga vendet kryesore, të paktën referencat që un kam në 2012, 14, 16, 2023, nuk lejohet, nuk është mirë që të biesh më shumë se 2.5-3 kg në muaj. Dhe kjo ndodh vetëm në muajin e parë nëse ti ke një mbi peshë mesatare, jo obez i nivelit lart. Nëse obez mund të ketë një tolerancë më të madhe dhe kjo peshë mund të vazhdojë. Pastaj pesha duhet të fillojë të ulet, sepse fillojnë disa probleme dhe kthehet, pra çdo të thotë, një dietë drastike e kthen trupin në një stres të jashtëzakonshëm. Faktikisht vera është një stres në vetvete, ta kuptojmë, nga temperaturat e lartë për organizmin vera është një stres. Prandaj edhe ne jemi shumë të lodhur, mezi e përballojmë, shfrym, rrim, duam të rrim hije, jemi të debul të mbaruar etj. Sepse trupi harxhon më shumë energji dhe duke ndojtur vetëm për të ftohur, për të arritur atë temperaturën 37 gradë që të duhet ty kur ti je 40 gradë jashtë, trupi ti duhet shumë dhe përpiqet ta mbajë nëpërmjet qarkullimit dhe po lufton me temperaturat. Nëse ti vendosë një dietë dopjo mbi këtë, e i krijon një super stres trupit. Ti nuk po jep trupin atë që po kërkon, dhe ti nuk e ke kuptuar. Ti nuk po jep thjesht dopsim, ti po jep një gjendje alarmi e cila trupi do ta kthejë në sëmundje. Pra trupi nuk ka për të përballuar stres pas strese nivelet të stresit, sepse është shumë e madh. Çfarë do ndodhi? Do fillojë që niveli kortizolit dhe disa nga hormoneve të destabilizohen. Për shembull, qoftë niveli i estrogjenit dhe progesteronit, qoftë prodhimi apo çrregullimi i elektroliteve, qoftë disa probleme të humbjes muskulare që mund ndodhin në aspektin e aminoacideve që ne nuk marrim, kanë për të sjellë pasoja më pas. Ndoshta jo tani, se shenjat jepën më tutje. Pra, nuk është një sukses i madh që të mbash dieta drastike, por është, mund të themi, që mund të jetë shenjë alarmi. Dieta duhet mbajtet brenda një koncepti dhe nuk duhet kujtohesh për dietën. Unë nuk jam fare mirë për dietat, unë jam përgjithësi për stilin e jetesës. Duhet kujtohesh në përditshmëri ose edhe po e teprove gradualisht. Jo 2 muajt e fundit që vjen vera, hajde dalim ne se do na shikojnë njerëzit në plazhe dhe duhet jemi të lidhur mirë, hajde bëjmë dhe stërvitje, e sforcojmë trupin kështu. Ne duhet të vazhdojmë gradualisht, të punojmë gradualisht me trupin. Ta kuptojmë, të ndalojmë pak dhe të kuptojmë shenjat ose atë që na kërkon ai, jo atë që duam ne, se ndonjëherë nuk rakordojmë me njëra tjetrën. Dhe shumë thelpsore është konsumimi i ujit që ne sot pothuajse nuk e kemi shumë të ulët, ose hidratimi dhe dehidratimi që janë baza kryesore sidomos në verë. Mos e harrojmë këtë gjë. Sepse kanë gjuar shumë persona që thonë kanë problem, nuk më pihet uji, ose kanë patjetër duhet të nxisë që të pinë ujë. Çfarë ndodh me organizmin e tyre? Se unë personalisht për shembull konsumoj shumë ujë gjatë ditës dhe nuk e kuptoj se si këta persona nuk duan të pinë ujë. Ka njerëz që nuk pinë shumë ujë, por duke konsumuar shumë sallatra, shumë fruta, dhe marrin në mënyrë tjetër, duket sikur nuk pinë ujë, pa ata e marrin sepse ne nuk marrim ujin vetëm nga uji. Duhet të kuptojmë diçka. Njerëzit kujtojnë që duke u dërsitur konsumojnë shumë ujë edhe kur bëjnë aktivitet, por edhe kur është vap sidomos, dhe kujtojnë se uji është baza kryesore për të mbajtur hidratimin tonë. Uji midis të tjerave, në momentin që ai derisa në moment të tjera që ne humbasim nga trupi, pra nëpërmjet lëkurës na bën që të humbim dhe elektrolite, pra të humbim bazën kryesore të mineraleve. Dhe duke e zbrazur trupin nga mineralet, çfarë do ndodhi? Do ndodhi që të kemi problematika në trupin ton, të kalojmë jo vetëm në dehidratim, por të kalojmë në mungesë mineraleve dhe të fillojmë ato probleme që ne kemi, marrje mend, dhimbje koke, të jemi shumë të debut, mund të kemi edhe ndonjë dridhje, mund të kemi lëshim djerse të ftohtë në një moment caktuar dhe është shumë thelpsore që ne duhet të pim ujin, më parë uji ka qenë me shumë elektrolite dhe minerale. Sot është më pak. Dhe ne duhet të konsumojmë pak kripën e zezë të detit tek uji që e konsumojmë. Është element shumë thelpsor. Duhet të konsumojmë ujë që të ketë pak më tepër krip? Më tepër krip deti, 2 thrime, krip deti. Shiko, edhe te kafja. Kur pini kafe në mëngjes, është e mira që të hedhim 2 thrime krip.
Për çfarë arsye? Kjo është përdorur edhe nga të parët tanë. E para, kafja ka aciditet të lartë. Duke hedhur kripën, kripa neutralizon nivelin e aciditetit dhe do na duhet të hedhim më pak sheqer. Dhe ne mundet të kursejmë në fund të vitit rreth 1.2 deri në 1.5 kg sheqer vetëm nga kafja pa e kuptuar. E para kjo. Pra, duke ulur aciditetin. E dyta, duke hedhur krip, ne marrim nivelet e elektroliteve të kafja. Edhe kur marrim në darkë një çaj kamomili, është nga elementet më të mirë që të hedhim pak krip të çaj kamomilit, element nga më të shëndetshmit që është parë që ka një efekt shumë më të lartë se kamomili veç për të vënë gjumë, apo për të qetësuar. Kripa duke ushtuar me kamomilin. Shumë interesante. Po të vëmë diçka shumë prap interesante në zonat e Kaukazit apo në disa vende në Greqi apo në Spanjë dhe në zonat e tjera të mesdheut. Paktën para 150-220 viteve ku unë kam studiuar dhe kam lexuar elementet se si janë rritur popujt në histori. Edhe një gjatësinë e tyre kur kam bërë dhe një studim. Çfarë është vërtetur? Kur çoheshin në mëngjes, konsumonin atë kefirin ose dhallën, sipas opsionit. Ajo dhalla ishte me krip dhe kishte nivel elektrolitesh. Dhe në disa popuj në Greqi, në zona Greqi, se po them popull atko, kishte konsumonin taratori në mëngjes, tarator. Taratori ka dhe vaj ulliri, pra vajra ka yndyra të shëndetshme që në mëngjes, ka dhe krip, ka dhe kastravec për hidratim, ka dhe kopër, pra hidhin dhe kopër. Imagjino të hidhësh dhe pak ara dhe pak fara këtij taratori në mëngjes. Çfarë mund të ndodhi? Ndodh që ti ke marrë një sasi edhe të elektroliteve që ti nuk do t'i harxhosh, do i rregullosh ose do i riparosh, do i rifutësh në trup kur dalin nëpërmjet djersës, se në ujë dalin nga këto, por përveç tyre ke marrë diçka edhe më të lehtë, ke marrë edhe vitamina, ke marrë edhe antioksidant, ke marrë edhe fibra, ke marrë edhe nivelin dhe mos harrojmë, kosi është një ushqim polivalent me shumë element. Njerëzit mund të jetojnë me muaj vetëm me kos. Është rrallë të jetosh vetëm me një gjë, por ama me kos mund të jetosh me muaj, sepse është ushqim polivalent, duke pasur pothuajse të gjithë elementet kryesor. Duhet më pak glukos sidomos në verë që mos të arritet niveli konsumimit të ujit, dhe duhet të kombinojmë ujin me fruta. Për gjë më mirë. Fruta, nëse kemi shalqi, pak 2-3 feta portokalli, një fet ndoshta piepri, një fet limoni, apo uji kokosit është shumë i mirë. Uji kokosit është i barazvlefshëm ose është i përafërt me gjakun tonë. Nga të vetmit element që ne kemi të barazvlefshëm me gjakun tonë është uji kokosit. Konsumimi i jo në sasi. Duket shumë e çuditshme. Urdhë? Çfarë i bashkon gjakun dhe ujin? Si ka të gjitha elementet kryesor që ka gjaku jon, prandaj. Elementet kokosi, vaj kokosit, ushqimi me kokos, pra kosi që konsumohet, pluri kokosit, kemi një nga më të mëdhenj sot në drejtim të fundshëm të shkencës të zhvillimit të ushqimit dhe të zbulimeve të reja, i cili po ja përmendemin në botë, unë ndjek shumë si person, i cili thot në qoftë se unë nuk do isha martuar sot me nusën time, do isha martuar me arën e kokosit. Sepse ara e kokosit në qoftë se ka diçka, ai ka bërë një libër të plot për këtë punë dhe me duke futur studime dhe analiza plus ka kaluar shumë klient, është nga elementet më të mirë. Dhe unë kam bërë dikur disa shkrime edhe për arën, edhe për vajin e kokosit që është nga më të shëndetshmit në botë, edhe për problemin e qumshit kokosit, edhe për ujin e kokosit. Dhe uji kokosit i konsumohet po jo më tepër se ka nivele shumë të larta të kaliumit dhe personat që vuajnë nga veshka apo kanë probleme shumë me elemente të tjerë s'duhet ta konsumojnë sasi. Po një fixhan mund ta konsumojnë her pas here. Gjithashtu dhe çajrat bimor të ftohtë, duke filluar që nga çaji i animalit, çaji boronicës, çaji trëndafilit egër, çaji mentes që mund të konsumohet apo i kamomilit, po të jenë të ftohta. Sepse mos harrojmë gjë. Elementet kryesorë që duhet mblidhen në trupin tonë, natriumi bën mbajtjen e lëngjeve në organizmin tonë. Ai e mban lëngjet. Pra në qarkullimin tonë. Dhe gjithashtu ndihmon dhe glukozën në sasi të vogla që mos shpërthej. Pra është, po themi, deri në farë mënyrë në zor. Kaliumi ndihmon gjithashtu nivelet e larta të qelizave dhe të muskujve tonë. Dhe kemi shumë gabime tek njerëzit të cilët mundojnë që të pinë sasinë e ujit në një kohë shumë të shkurtër që është e dëmshme dhe jo e mirë, që shkon me një herë dhe godet mëlçin, mund të shkaktojë edhe probleme të mpirjes trujt, ndonjëherë ku na hamakullore na mpihet edhe truri apo akull apo ftohtësi të temperaturës ujit, i cili nuk duhet të jetë më shumë se temperatura 10-12 gradë, 9 gradë. Pra thua se edhe uji i tepër bën dëm. Po dhe uji tepër bën dëm sepse veshka jon ka një probabilitet të rreth 700-800 gram për ta filtruar të ujë. Sasi e tepër do ta shkatërrojë dhe do përveç të hiqë elektrolitet, po mund të sjellë deri vdekjen e tyre.
Pra mund të deri vdekjen e personit. Shumë e frikshme kur e dëgjon. Altin, cila do ishte një rutinë perfekte verore? Tani perfeksioni nuk ekziston, por aq sa mundemi që të ruajmë balancat. Sa i përket mënyrës së ushqyerjes, përdorimit të SPF-s, pra të kremrave mbrojtës nga dielli dhe edhe aktivitetit që sugjerohet fizik përgjatë verës. SPF-n t'ja lëm atyre që merren me marketingun sepse e shesin shumë sasi më të madhe se sa gjërat e shëndetshme, ne do i bëjmë reklam atyre që janë të vlera të vërteta për popullatën dhe që do i bëjmë mirë. Atëherë një ditë ideale, mund të themi në verë ose në temperaturë të larta, nuk është një dietë e ashpër atë që mund ta në fillim fare, me plot ndalime. Është një dietë, nuk ka një dietë ideale, është atë që ne kërkon trupi. Mëngjesi duhet të nisi me zgjuarsi që është baza kryesore. E para jo me nxitim, ne duhet të çohemi, pasi të mbarojmë punë me trupin tonë, me lajnë e dhëmve, me problemet e para të tualetit apo të trupit, duhet të dalim në rrezet e diellit rreth 10 minuta, sepse syri i thot trurit që është ditë dhe ndërpritet melatonina. Ne na duhet melatonina që të kurset në darkë, sepse është nga antioksidantët më të fuqishëm kundër tumoreve. Është nga elementet kryesorë që sot na mungojnë që s'kemi gjumë. E dyta, me anë të dritës së diellit ne ulim nivelin e kortizolit. Më shpesh se ç'duhet. E para, pra mos e marrim me njëherë me nxitim. Së dyti, le të konsumojmë pak ujë, nëse kemi mundësi, pak kos, pak dhallë, pak kefir në momentin e parë. Nëse kemi ujë me pak thrimet e kripës që tham, do ishte më e mira, ndoshta edhe në një frut. Pastaj ekspozimi në diell ta kemi pak të matur. Ta ham mëngjesin sipas asaj që doan. Unë një mëngjes perfekt mund të quaja ndoshta her pas here një kokër vezë të zier me pak rigon, një pak bajame, gjysmë avokato, disa kokra pomodorini, 5-6 kokra ullinj. Kjo do ishte një mëngjes shumë i mirë. Një mëngjes tjetër mund të jetë një kos i përzier me boronica, me fruta pyetje, me qershi. Konsumimin e qershis do ta konsumojnë shumë njerëzit që kanë probleme, sidomos femrat, me problemet e progesteronit për stabilizuar disa element. Është gjithë studimet e fundit, konsumimi i lartë i qershis bën rregullimin e progesteronit me estrogenin që mos kemi cikle të parregullta PCOS etj etj. Konsumimin e fikut në mëngjes që është shumë i mirë në momentin që do kemi të matur të dielli. Mund të konsumojmë edhe një kos me tërshër, me këto frutat, arat dhe farat. Timi të matur të diellit kur dalim të vëmë kapele, pra mos dalim me një herë nëse ka temperaturë të lartë, të dalim sa më shpejt në mëngjes, mos ekspozohemi me anë të kremrave. Pastaj të konsumojmë sa më tepër ujë, po nga pak, jo në sasi të menjeshme që ta dëmton trupin, se edhe do dali nëpërmjet urinës, pra do ikë dhe ajo, po do ta dëmtoj elektrolitet, të konsumojmë sa më shumë fruta, sidomos në verë 5-6 fruta në ditë, unë i konsumoj dhe ndimën aq 5-6 fruta, por minimalisht 4-5 fruta në ditë. Të investojnë njerëzit pak më shumë te fruta dhe te perimet, sepse kanë një probabilitet, sidomos në verë që janë dhe më të lira, frutat dhe sinët, krahasim edhe me mishin. Proteinat ti reduktojnë pak proteinat shtazore, sidomos mishin, sepse duan kohë më të gjatë për të tretur. Ato bëjnë mirë kur dalim në diell, është e mira që të kemi konsumim të proteinave, të aroreve, të farave, edhe të këtyre ushqimeve, sepse kanë element të mirë të cilët do ta ndihmojnë që nga vitamina B6, 12 që do ta ndihmojnë metabolizmin e trupit ton dhe përthirrjen e vitaminës të diellit, pra dënë të tjera. Mos ham shumë ushqime të rënda dhe ta ngarkojmë të ham çdo 2-3 orë. Të kemi kujdes të bëjmë hecje pak më mirë, të bëjmë një lëvizje më të lehtë, të hidratohemi sa më shumë kemi mundësi duke ndarë, dhe hidratimi mund të vijë nga fruta deri tek pija, dhe pastaj të ushqemi sa më lehtë dhe jo me temperatura të larta të gatimit ushqimin, sa më të pastër ushqimin. Pra, nëse kemi mundësi të ham një sallatë të freskët të papërpunuar, le të ham një sallatë freskët të papërpunuar. Nëse kemi mundësi të ham ushqime jo shumë të ziera, jo shumë të pjekura, jo shumë të ngrohta në verë, që të na rrisin temperaturën ta bëjmë më të vështirë trupit, jo shumë pikante në verë, jo shumë sasi të lartë të hudhrës dhe të qepës, sepse vepron metabolizmi në të kundërt në këtë moment. Pra kjo duhet të jetë një nga rutinë. Nuk duhet kemi shumë tepërime, duhet të dëgjojmë trupin, kjo është thelbi, në drekë do të ham nivele pak më të larta të proteinave her pas here, një supë do jetë e mirë, kemi dhe supa të ftohta që ndërtohen nga kastraveci, nga mango, nga frutat, por edhe nga elemente të tjerë, kemi supën e domates, mund të konsumojmë një supë pule, një supë kërpudhe, një supë perime, të parën do ishte e mirë. Kjo do ishte e mira supë. Pastaj do ta shoqërojmë me sallatë dhe her pas here nëse kemi mundësi pak peshk, pak mish, her pas here. Jo në mënyrë të përditshme. Unë s'jam dakord, jam i parimi tjetër. Një ditë e mundshme do jetë mëngjesi të jetë i lehtë, një hidratim sa më i mirë, të kemi një diell të kontrolluar dhe të ruhemi sa më shumë,
po të ruajmë në kuptim që ose është temperaturë e lartë, jo të fshihemi nëpër makina dhe për restorante, se atë s'mani fare, një drekë sa më e freskët dhe jo e rëndë, një lëvizje pasdite patjetër, një darkë e thjesht e ndërtuar vetëm me fruta, 5-6-7 fruta të mblitet tër familja në një pjatë dhe të shtohet niveli i aroreve. Bajame dhe lajthita hajnë para ditës se kanë efekt më të lartë, ara të hajnë në darkë se është më mirë dhe të mundohemi që të fërimi drita të erësuara sa është drita një qeriut në shtëpi. Në Suedi ku ka marrë më ka bërë një gjë përshtypje. Dritat ishin pothuajse sikur jetoje në shtëpitë me qiri, në atë kohë të pashme. Sepse niveli i melatoninës nuk prodhohet shumë nëse bie nata, sepse me rënien e natës trupi jon prodhon melatoninën, nuk e prodhon kurdo ti me drita. Sa më shumë drita të bardha, sa më shumë dritësim të kemi, aq më shumë rritet niveli i stresit. Nuk prodhohet melatonina dhe mos prodhimi i melatoninës, sidomos pas orës 11-12 të natës, shkakton disa studime, unë kam thënë në një emision tjetër, shkakton kancerin e gjirit të gratë dhe po ashtu dhe kancerin e prostatës të burrat dhe po ashtu rrit probabilisht 22 dhe 28% problemet e depresionit të armët, rrim nivelin e ankthit dhe nivelin e kujtesës deri në 34% në qoftë se ne do kemi drita deri në mes të natës në shtëpinë tonë. Drita si qiriu, vjen nata, kur vjen nata, drita si mjafton të shikosh. Në shumë restorante në Suedi, familjet në Suedi, kudo që është me zi shikon dhe pjatën, i mbajnë dhe unë nuk e kuptoja fillimisht. Më shkonte mendja, por nuk e kuptoj pse të gjithë familjet e kishin bërë si edukat. Dhe ky edukat kishte filluar që në shkolla. Ky edukat kishte filluar që është thënë në vite të tëra dhe njerëzit flën më rahat dhe më qetë. Në Sudi është e çuditshme, njerëzit flet shpejt. Po të dalësh për balkone natën, dritat janë të fikura. Në orën 8:30 flën fëmijët, në orën 10:30 flën njerëzit e tjerë. Në 11 ka raste të rralla që flën, në 12 akoma më pak njerëz që flën. Pra që të bëjnë një gjumë cilësor. Sa më shpejt të flëm gjumë, dhe sa më shpejt të çohemi pa lindjen e diellit, atëherë ne kemi vepruar në drejtim të shëndetit tonë. Një fjalë urt thonte e pleqve tan. Nëse dy gjëra duhet të kesh parasysh në jetë. Duhet të martohesh shumë shpejt, duhet të flesh shpejt e të çohesh pa lindur dielli. Pra nuk duhet të përdorim ekstreme, jo teprime. Trupi në verë nuk kërkon një disiplinë kaq të ashpër sa kërkon njerëzit. Kërkon mirë kuptim. Pra vera fundit është një lloj prove për trupin tonë. Por zgjedhjet janë tona. Neve duhet të jemi të gatshëm ta dëgjojmë të trupin, apo e dëgjojmë, këtë varet nga individi dhe personi. Altin, unë të falenderoj shumë për gjitha informacionet që ndave me ne dhe është gjithmonë kënaqësi të dëgjosh dhe shpresoj ti kemi vletur, t'ja ketë vletur për njerëzit që po na dëgjojnë dhe shpresoj që ti. Jam e bindur që po. Faleminderit juve, ju përshëndes. Falenderoj dhe të përshëndes gjithë mirë. Të dashur miq, ju falenderoj që na ndoqët. Ishim me nutricionistin holistik Altin Joka, me cilën diskutuam gjëra gjatë për sa i përket ushqimeve të duhura apo jo fort të preferueshme për gjatë stinës së verës. Ju falenderoj për momentin dhe bashkë do shihemi sërish në episodin e radhës. Mirupafshim.